Ma herët kush kanë qenë? Deri ky Burim Hatipi, Blerim Hatipi, vllazit. Ah, futbollisti jashtëzakonshëm atëherë. Fenomenal kanë. Mirë, Meksa? Meksa ma von, po. Ajo kon një mbrojtës. Ai te ai kam ujten, do më thonë, shumë ka qenë mbrojtës i mirë. Kur ma mshëke mu dikush në sulm, po. Unë ja bëjshë me metë, le ma thati mu, ai ka qenë, do më thonë, mbrojtës e fenomenal. Aha. Do më thonë, te ai njëri Tupi ka mujtë me shku, njeri ju. Amo njeri ja, njeri ju me më kjeton. Ato me siguri koma pësëjke dhe ka qenë një falloj. Cilë ka qenë trejnerët shqiptarë që imban men atë kohë që... Po, kështu, ka qenë Halil Sadiku, baba i kësoj Teuta Sadiku. Teuta sa humoristës. E mbaj men Halilin shumë mirë. Mas në Ilja Sina, Gjakovori, ka qenë a i shkollun fenomenal, trejnerë par ekselion. Mirë, tregom të lutëm, kur nuk i jepshi gollat indjeri, Zotri Halili, Sadiku, qështë ju gjujke me gura? Aje ka posë interesant. Në vend që mu gëzu ma shumë ti, aje u gëzu e ke qatë mirë, po e merke një dishka, ta qaj ke krytë, s'kur jetë gjatë. Kjo kur s'kum po gëzime, ta qaj krytë, veqë në zhalo s'kum po kjo, dishka. Po s'ki që ke bënë. Pas ta i keni lujtë edhe në vlaznim Gjakovës. Pse kesh kumë gjelë vlaznim? Në vlaznim Gjakovës isha, edhe atër isha i ri, vlaznim ishte shumë formë. E kisha qef, iri, kisha qef një tim, me shku ku pak mu popularizu mu, upton. Në fillim shumë ku më posë problemi, pak se Gjakovort janë interesant, nuk të bënë shok për një herë. Oshë shumë interesant, ishka. Por gjatë kohë, ha? Edhe e qmoj unë atë, dhe më thonë, thash, ka u bom, i farë Halil Vullë, thash, isha me, i ku më posë unë e flokë qeftu që, si Gjimi Hendrisi, si Shlung Leshi, të bëvaja flokë, atër e vitet u bojqin. Thash, Halil, ka u bom, thash, dishka së po më mas janë një mujve, si e mërë shatupin në komë Gjakovart. Do më thonë, dishta me thonë. E fillon me të qmu, me të respektu si futbolista. Do më thonë, Gjakovori në ashti nuk dënë për njëherë, të shtinë pak në rengel. Vesh, kur dënë Gjakovori, mos ki gajdi ma. Regjisorin e kemi Gjakovar. A po, po, ta mënë po, ku është e? Ku është e Gjakovar? E jasun e shehë regjisori. Po, se është ta njëna. Vjerdi. Një duartë rëkiti për Gjakovar. Mirë, cimë, po fëmiria, që është kujtuat fëmiria? Fëmirin e ke pas? Fëmiria, për të ka të drejtë, unë e një, këmë qenë një farë tipi, zi si me thonë. Dë me thonë, këmë jetu në katun me një familje 70 vetë. 70 vetë, në ta jo vetë. Bashkallak, a thonë ju bashkallak, bashkallak. Mërë me mena tu. Ja, bashkë 70, ja vesh një anë 20-30. Ne im 69-70. Që që kur edha në Prishtinë, ka menu, dhe në klasën e 8 fillore, unë shumë pak këmë folë. Pse, në katunë bashkallak, ta më ndeshe me dishka me thonë, më së folë, lapë shumë blokë. Meri gjokë, më së folë, do ujë, qëfar, kapi ujë pu, lapë shumë blokë. Po do bukë, me ko, që bukë, lapë shumë blokë. Po nalë, kapi gjonë, kapi shtë të shkoj, ujë gjonë pu, lapë shumë blokë. Re, më së folë, më së folë. Kërë edhe këtu, ka një që që një shkullë filori që, Elina Gjika, zisë dhe onë, ish atëso Marovici, që një? Po, tash është fajkonica. Fajkonica, njësë ku shkuva të pitra unëve të më doja, ne më sfolë, kujtë storja ka thirë babën, tha, hej, në kjo stetë, ne, më sfalë, sfolë, që, s'ku zëmë, tha, më falë a gjarru, tha, babës të në tha, kjo djallu, ta është me mecë, ju mërë të tamon është, të, tha, po këna jetu, tha, me një venë, tha, më sfolë, tha, e kanë këput të rrejë. Kanë Regjia, kam në i dhonë disa fotografi kur ke qenë shumë i vogël. Besoj që i ka në Brezovic. A ke lujë në Brezovic me ato fotografi? Qëre ju që ka jeni këtu, qëre mirë? Qëre i vogëli këtu? Qëre në unë a jem para 60 vjetë, qëre në unë të qëfar setre? Para 60? Në lutë që t'i këmë, që, ta që i këmë 6-6, hajtë këtu i këmë po sa për pjenë. Nja 6, jo, po? Jo, 4-5 që tu. A 4-5? Këtë konë gjithë, këre malë po për simpatiko konë. Simpatiko konë. A, bukur është? Kërejt, shjo që të klasë që kalë shumë astida. Po, vëllë, u kalë që të fikë t'ju bike. Po, të fikë për tute. Kërë pajqë. Kërë pajqë. Ja, konë e më konë, konë i se këta e në konë gjithë dreqin, zonë sa të kynjevë, shkeshin vetena, kalëzue, në këshirë që nëjmë. Je kalëzue tash? Pe kalëzue në ashtë në... E kalëzue tani, e si më ngullu ngullu në mësusën, kalëzue, kalëzue. Oshte vërtit, në ashtë i, po, e këto që pe kalëzue në ashtë i gjithë kushin një vetë,
Tanë moshë këtë në atë ku kanë bunë dishka se shtirë ka, ka po, o konë për me povarë një njëzë, mësë me zotë, mëni një vetësi o konë këtë një këtë një e na ta shë shuqë, e bëshim konë një farë bire, e mi këshirë që shuqë që të këtë jasës. Ato, mi e po një herë të ordë, erë mësusja. Kur, mo, nuk e të mdoqë mësusën. E amësa ishe bile. Jo, he, se, dishyrë ku menu që mësusja asë nuk pëshurët. Seriozisht, se, po, seriozisht, qaq ka qenë hynur e mësusja që dike të në theshej, o, shte mundur kë mësusja me kujtistore, asë nuk hanë buka, asë kur gjo, e të peqi e kumë, e këshu e me. A bënë shkurt për hatër t'juve, kjo edhe në, frikë më gandot që tash një moment, a gjacim, mirë dita, por në gjali mirë, a i djali vogël është, Shët me djallin temë, thash që hobu, a gjacim tha, a pe mërë tha që të papagal me aton, që të në ti? Po, me kafaz. Me kafaz tha, më maru, thash pëse djallin, po për taru le, se këme shku në shkullë dhe ruma, pëse mërë më taru, thash pëse, pëse. Se selet e shpia. Se selet e shpia, një, që për të kalzoj, valla tha, unë im ko pak si tin zanej, momi rishin me bobin, e bobi i tha momit, visa shkën djalli në shkullë, pa ta hongër zogë nuk e leon. A i shketi që ka di, tha e që ta prune më maru zogin. U, nuk o ko e zog. Pa jo ko zogi tunës o hajvan. Ne te hadreqin e sende, Sofi. Ma gjithë i plishtë të konë që është në e. Përgast, a? Plishtë i përgast të din. Po të po e di. Përgazën. Po të përgazën mërë do gazë që të dosi e marën e përgazën. Po të bëtë vaj. Po të bëtë e. A ti përqata e dojshë e atëre? Jo, na e për të kalëzaj, u konë seksi, i mirë nuk u konë. E ka pos një seksi diqysh me shuë që bëjshë më lavë gjithë. Ku e koqë ata seksi që s'pë mundu me vrejt na? Nuk më shumë e ditë, hunën palidhje. Hunën si ka qepë. Për të kryjë palidhje, veshën palidhje sane, për e ka posë për mrana na e mi panikë. Oshtë ajë një furtë në binaturore. Qepë, për edhe qepë. Për për qëta shukrija, më kështë gjumëti, po qaj, për qëta përrin. A jetë, vesh pak, tu pregatit i e për vitin e ri? Po, e tu po në ishtë sana ja. Po, jena me art skill, ne qemi Mehmeti, Dreni, Fiza, Hasan Kungji, Tasho Bostot. A vete? A vete, shumë mirë. Qish përshkojnë gjerim? Mirë përshkojnë gjerim, mirë po... Sot keqë kemi po për këtë vitri? 40, po 40 une, a se është një farë kombinimi e kena bo. Hasoni 10, Fiza. Fiza. 10. Fiza, 10. Mirë po është një sent që nuk... Si vjetë kasetën, nështi... Për mu nuk do bëmë kasetën, ma shumë, ma si vjetë.